Okej, ndërkohë do përmendëm pak më parë dhe ngjarjen e rëndë të ndodhur në lagjen Drashi në Shkodër, ku raportohet që bashorti ka qelluar bashorten duke i marrë jetën, raportohet paktën që autori është ndaluar nga policia, ende nuk i kemi identitetet, do kemi pas pak kolegun Teodor Gjerga për të mësuar të gjithë detajët më të fundit. Teodorin e kam në këtë lidhje. Të drejtpërdrejt Teodor, të përshëndes, tani të lutem trego detajët më të fundit çfarë ka ndodhur në Shkodër. Atëherë, themi një ngjarje mjaft e rëndë, një krim në familje ka trondittur qytetin e Shkodrës, vetëm pak minuta më parë, pikërisht në banesën pas krave të mi, në unazën lindore të qytetit të Shkodrës, ku dyshohet se bashkëshorti ka qelluar me armë zjarri plumb në kokë bashkëshorten e tij duke lënë të vdekur në vend dhe më pas ai është vetë dorëzuar së bashku me armën e krimit në policinë e Shkodrës. Pikërisht në pamjet e parë që janë live nga vendngjarja në unazën lindore të qytetit të Shkodrës, ku shihen forca të shumta të policisë, gjithashtu ndodhet edhe grupi i ekspertizës i cili po kçyr vendin e ngjarjes, ndërsa kemi mundur që të mësojmë edhe identitetin autorit dhe viktimës së kësaj ngjarje të rëndë. Bëhet fjalë për Shtjefën Ziçin, 64 vjeç, i cili ka qelluar me armë zjarri për vdekje bashkëshorten e tij Bardhe Ziçi, 54 vjeç, duke lënë atë të vdekur në vend. Në fakt ka vetëm pak minuta që ka ndodhur kjo ngjarje, ndërsa forcat të shumta të policisë kanë rrethuar zonën dhe po ashtu kanë shoqëruar dhe autorin e kësaj ngjarje në komisariatin e policisë së Shkodrës për të hedhur më shumë dritë rreth kësaj ngjarje të rëndë. Paktën paraprakisht dyshohet që ngjarja ka ndodhur për shkak të një konflikti të çastit i cili ka degraduar dhe është përdorur arma duke lënë kështu bashkëshorten të vdekur në vend. Okej, Teodor, këtu janë detajet e para që na vijnë nga Shkodra, nga vendi i ngjarjes ku ky krim i rënd në familje ka shkaktuar një viktim. Faleminderit Teodor për këtë raportim të parë. Unë po të lë kohë të marrësh më shumë detaje dhe të shohim pak çfarë detajë që mund të marrim lidhur me ato çfarë ka ndodhur, dinamikën, motivet dhe gjithçka tjetër. Faleminderit shumë Teodor Gjerga.